Asfaltimin e rrugës e kanë filluar nga kalaja e Drishtit dhe po avancojnë drejturës së mesit. Rruga e Drishtit turistik tashmë jo vetëm që ka marrë formën e saj të plot, por është drejt përfundimit. Krahas avancimit me asfalt, në pjesën tjetër po shtrohet stabilizanti, procesi I fundit që bëhet gati për t'u asfaltuar. Brenda pak ditësh e gjithë rruga e Drishtit nga ora e mesit dhe deri në kala do të jetë e përfunduar. Këto e garanton volumi I punimeve të kryera deri më tani. Punime për të cilët përgjigjet fondi shqiptar I zhvillimit. Ndërkohë dhe vetë banorët e Drishtit janë më optimist për përfundimin e rrugës. Vetë kam kënë që kam kritiku para disa viteve për gjenjen e kësaj rrugës, shoqë që sot jam shumë I kënaqen me fjalë që po nërtohet. Për turizmin, për vetë gjenjen e makinave, se këna, kështu kam ankun se o shkatrat e rruga, o shkatrashin makinat, edhe ashtë I knajsti për gjitha me fjallë. Rreth 6 km nga qyteti Shkodrës, Drishti me kalanet I të lasht pas përfundimit të rrugës vizitohet lehtësisht nga ura e mesit dhe në vazhdim, udhëtimi kalon për mes luginës e kirit, shoqëruar me malet e larta të mbuluara me pyje, masive si dhe gjilbërim, tokat e sistemuara mrekullisht nga banor të këti fshati. Drishti është përfshirë në listën e 100 fshatrave turistik të Shqipërisë, dhe ky është investimi I parë që bëhet në funksion të zhvillimit të ekoturizmit dhe turizmit historik të kësaj zone.